unë faktorin e parë konsiderova faktorin subjektiv, që do thotë për shkak sepse lideri Berisha ka drejt për drejt, sot për sot, frymën më anti-amerikane në Europë, në Europën perëndimore dhe lindore, më tash përse Putin, ai ka arritur të tërhejë gjithë simpatizantët e tij në frymën kundër ambasadores Yuri Kim. Pra, agresiviteti sot i liderit opozitës shqiptare nuk njihet as në Belgrad, as në Moskë, as në Budapest. Nuk ka protesta anti-amerikane. Keni dëgjuar ju të zhvillohen protesta anti-amerikane në Moskë? Unë base jam i mangët në informacion. Po unë nuk kam parë në Moskë këtë protesta kundër Amerikës. Në Shqipëri ka. Madje po te kalohet. Po te kalohet se për te Amerikës po përgatiten dhe kundër Europës protesta. Po referohesh protestës së datës 6. Organizuar po datës 6. Në qoftë se ju mgjeni protesta që ka zhvilluar Enver Hoxha kundër Washingtonit, Brukselit, Europës dhe Amerikës, un kam për borxh mos dalë në media. Mirë. Po kjo që po ndodh në Shqipëri është e pa precedent në gjithë Ballkanin.